deuxième union de préface de tout, maquiné dans le monde. Que comme quand tu as la maman de ma douche, ma crise, pour jeter un zéminial, attaché quand tu as chez tout, fais un job quand tu passes pour lui, mais pas maintenant dans le ciel. Mais là, c'est un schreiber qui suit dans le schroeder, spiel de scheint, anstelle dita, et bien ramit, tu vas nous chemin. Na dim de zes asht, kujtimi i Abramit, kur për të shqin që i kishe për të madhën sëtë, dërë me therë të bjerën vetë, për me i tërgu, atë gjithë pushteshëm, dë shqin që i kishe për Zotin. Në këtë qasë, do rajnët për qilë, dhe e merë armën, edhe e pësën anë gjuthët e ratiote, kjo ishte fakti që i deshte me prashtë, kjo lutje e fushishme, kjo fe e gjallë e Abramit, se në të matën zëtë nuk ka vdekje, po ka nërvjetë për një të matën. E ju vlazën, mësulman të Shqipnisë, ose edhe banë të tjera ku janë, kuda, në gjerim të u që kiri banë për një mujë, rështë i pasur zemë, të lutë të matën zëtë për shledin, begatin, mirkenin, njojnë të matën zëtë, se zëtë janë shtashni e pjallën, jenë të bashku, tjep një davë të matën zëtë, të vrapin fjarin zotit, fjarin e dashnis, fjarin e mëshirës e nimës për gjithë të vërfnit, që se letë bajram e shtë dita e kushtimit me në mund vërfnit, për me pas një shpërblim të pamatën që asë një një forës kësaj botën e po t'japin, sa është e mirë atyushme, gjithë pështeshme që duarë të madhë zot, do të japë gjithë atyune që e mbajnë, e dur, i shërbej, një mojnë të poflit, e kanë shpërblim e palatën në kënë qëllëvërën. Pa që bëkimit të madhë zëtë, gjithë pove shqiptarë, gjithë jo vlazën e me që të Shqipnisë, mështërmat e këtës janë, e duarë zotit, vlashtë pashën, begati, shledin e dëmëtërinë.